Përballë indiferencës europiane, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia vendosën të vijnë në lëvizje për të kthyer në praktik çfarë nga procesi i Berlinit kishte mbetur thjesht në letër. Le ta themi siç është realiteti. Ne nuk jemi prioriteti i Bashkimit Evropian, ndërkohë që ne nuk mund të presim që të bëhemi prioriteti i Bashkimit Evropian për të çuar përpara gjëra që kemi dakordsuar me njëri tjetrin në të gjashtë vendet e përsërisë. Synimi ynë i përbashkët është e nënvizuar, është jemi pjesë e familjes madhe të Evropës së Bashkuar, por në ndërkohë që familja e madhe e Evropës së Bashkuar ka problemet e veta të brendshme, ne nuk mund të jemi peng i të shkuarës. Presidenti i Serbisë, i vetmi nga këto tre shtete që ka hapur negociatat, mori përsipër ngushëllimin e dy të ftuarve të tij në takimin Trepalës të Novi Sadit. Dua t'u them qytetarëve në Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërisë, edhe nëse BE nuk i hap negociatat këtë herë, nuk është faji i tyre. Ata duhet të dinë që e meritojnë një gjë të tillë, por Bashkimi Evropian ka arsyet e veta të brendshme. Megjithatë, na takon ne që të merremi me çështje thelbësore. Besoj që kjo do të krijojë atë që shpresojmë të gjithë, një Ballkan që do të respektohet më shumë nga rajonet e tjera të botës. Kemi mjaft potencial të pashfrytzuar. Kjo do na çojë që të kemi edhe më shumë respekt nga Bashkimi Evropian. Kryeministrat e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut si dhe presidenti i Serbisë dorën me një deklaratë të përbashkët u angazhohen për krijimin e një mini Schengeni ballkanik brenda vitit 2021. Dokumenti gjithashtu thekson se nisma është e hapur për të gjitha vendet e rajonit, përfshi Kosovën. Është një hap me synimin për një proces gjithëpërfshirës. Vullneti është i plot për ta bërë me të gjitha vendet. Pra nuk ka asnjë veto. Dhe këtë e them për audiencën shqiptare nga ana e presidentit apo nga ana e Serbisë, për askënd dhe për asgjë. Ky është një moment kapërcimi historik. Fakti që kemi probleme me Kosovën, që dy vendet e tjera e kanë njohur atë ndërsa Serbia jo, kjo është një çështje tjetër. Presim që të gjithë nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të bëhen pjesë. Nëse duam ta krijojmë vërtet një gjë të tillë deri më 2021-shin, njerëzit duhet të përpiqen që t'i lënë më njanë emocionet e tyre. Rama Vučić dhe Zaev janë dakordsuar që takimin e radhës ta mbajnë më 10 nëntor në Ohër, ndërsa tjetrin pas një muaji në Shqipëri.